Elia, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si të duk java e parë e rikthimit në shkollë edhe në kushtet të reja? Java e parë e rikthimit në shkollë ishte e bukur, po ishte edhe e vështirë. Ishte e bukur për vetëm në arsye se tani ne vim nga një fazë 2 mujore e një karantinimi total, izolimi nga njerëzit, edhe vetëm ideja që po i kthehemi pas nga pak realitetit e bënte që kthimi në shkollë të ishte i bukur dhe ne në zi të prisë në mëngjes për të takuar me shokët, nëse është edhe ajo pjesa e distancimit social. Ishte i vështirë sepse këto rregullat e reja, përdorimi maskave, dezinfektantëve, largësia me njëri tjetrin, e bënte këtë një situatë ndryshe nga ajo që ne jemi mësuar, se nuk e kishim përjetuar si situatë. Njëkohësisht vështirësia shndron edhe ti pjesa që e mësimdhënies. Sepse kemi mangësira që mundohemi t'i plotësojmë, por që prapë stresit e maturantët e kemi paralel gjatë kësaj kohë. A u respektuan masat gjatë kësaj jave, apo kishte edhe ata që ishin pak indiferent në respektimin e masave, si që në fakt ka ndodhur edhe në hapësirat të tjera publike? Masat, tani, gjatë periudhës që ne jemi në shkollë, janë mësuesit ata që janë shumë të rrethë dhe nuk ta lejojnë ti që të i thyejmë masat. Por që normalisht nuk mund të themi se jemi përmbajtur 100%. Pra, ka pasur raste kur nuk kemi mundur edhe kemi hequr edhe maskën apo dorezë, se po preferoj të tregojmë të rëstisht e sinqerta. Si ishte java e pare e konsultimeve të mësimit, do më tënë, duke qënë se ju tashmë jeni dhe të shpërndarë dhe si klasë, në klasat të ndryshme, për shkak edhe të ruajtës distancimit social, mësimdhënja është pak edhe më e vështirë, pasi dhe numri i klasave është më i madhë për mësuesit. Numri në zënësve në për klasa është reduktuar, qka e bënë që gjithë të cili për në është pyetjet që ka të drejtojë mësuesit dhe të marrë një përgjigje. Mësuesit janë të gatshëm të na japin çdo informacion që ata mundën dhe përbëjnë maksimum. Ne gjithashtu përpiqemi që të përsiftim sa kemi mundësi, por që kemi mangësi që kam përshtypjen edhe kjo periudha 3 javore nuk mund do t'i rikuperoj apo t'i mbuloj t'i gjitha. Ne në klasa jemi të ndarë, jemi dhe me nëzënës të rinj, pra nuk jemi vetëm në shokët e klasës, edhe kjo e bëm pak më të vështirë. A jeni njohur ende me ato që mund të jenë pyetje të provimeve të maturës? Si janë përcaktuar gjatë këti vitit, si do të zhvillohen, si do t'jenë pyetjet e provimit, dhe si ju duken ato nëse po? Tani mësuesit ne nga kanë thënë që nuk kanë një problem të sakt, do me thënë se si pyetje do jenë apo qëfar pyetje është mund të bia. Por që nga kanë treguar pjesën që pyetje do jenë me alternativa, nga kanë arjen formularët që nga tregojnë mënyrën se si ne do t'i plotësojmë, pas të e pjesa tjetër e gjithka që e bënë mësuesit individualisht, sepse nuk është se ka një program me sa unë jam në vjenë, nuk ka një program të sakt nga ministria që të thotë që pyetje do jenë që duhet të të. Mirë, ju kuptova shumë mirë, unë ju uroj suksese, uroj që edhe këto 2 javë që kanë betur t'i shfrytëzoni maksimalisht për të përgatitur dhe t'keni suksese shumë në provimet e maturës. Shumë faleminderit. Edhe ne po përpiqemi, sepse është ideja që nuk duam thjesht të kapim një shkollë, çfarë do, por të kapim shkollën që duam, prandaj edhe kemi më shumë mental stres. Por që shpresojmë shumë që këto 2 javë doja dalim. Me shpresë. Mirë, faleminderit shumë, Elia, të uroj suksese. Faleminderit ju.